Dashamir Lëshi është kampion e Europë në taekwondo ITF. Gjithçka ka ndodhur në kampionatin evropian të Gjesolos në Itali. Ndërsa Lëshi, në peshën deri në 87 kg, është shpallur fitues për grup moshën 35-44 vjeç. Ja dhe emocionet e Dashamir Lëshit për medaljen e artë. Shqipëria mori pjesë me 4 sportistë dhe më në fund unë arrita të shpallëm kampion e Evropë. Me shumë mendim, po ne kemi pasion edhe kur ke pasion e ke shumë të lehtë mendoj unë për të futur në medalje. Por sa e vështirë ka qenë përgatitja dhe mbajtja në formë për të qenë gati për këtë medalje të artë? Unë mendova se isha dëminus. Nuk kishte çështje moshe mi fjalë, edhe se ishe më të ri, unë isha dëminus edhe në video edhe në këto. Po të ishte se ne s'kemi gjyqtar, po të ishte barabart, unë mendoj se s'do na kishte ndonur ndesh. E ndërkohë, Lëshi ka folur edhe për të ardhmen e taekwondo si ITF. Atje ku ka kërkuar të mblidhen të gjithë për të mirën e këtij sporti në vend. Ka marrë që 2013, nëse do kishim pas mirë menaxhim, e them me plot bindje, do ashta jo zvarr se ishte fenduese, por ne do ishim në më të mirë.